dashi. Lidhja me partnerin do fillojë të përforcohet gjatë kësaj dite. Do ndiheni më të qetë pas një periudhe jo shumë të mirë që keni kaluar. Veçarët do të influencohen mjaft nga yjet dhe do të kenë takime pafund. Njihuni mirë me personat që do takoni dhe më pas vendosni çfarë do bëni. Financat nuk do të jenë të këqija, prandaj mund të kryeni shpenzimet e nevojshme. Demi. Mirëqenia, bashkëpunimi dhe komunikimi. Kjo ditë do të jetë edhe më mirë se sa e kishit menduar, prandaj duhet ta shfrytëzoni deri në sekondën e fundit të gjithë ju që jeni në çik. Beqarët nuk do të jenë humor të mirë për të krijuar një lidhje, kështu që ne mund të presim. Dielli do të ndihmojë të riorganizoni të ardhurat. Nëse vazhdoni në këtë rrugë, shumë shpejt do të vinë edhe përmirësimet. Binjakët. Do e dëgjoni me kujdes atë që keni në krah dhe do ja plotësoni dëshirat më të zjarta. Jo vetëm ai, por edhe ju do të ndiheni më së miri. Ata që kanë shumë kohë bashkë do të hedhin një hap më tej. Beqarët që mendojnë se dashuria i ka harruar do të realizojnë takimin më të bukur të jetës së tyre. Në planin financiar do të keni fat me shumicë dhe çdo gjë do të shkojë për mrekulli. Gaforia. Nuk duhet të tregoheni shumë autoritar gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift sot sepse do të keni probleme të mëdha me partnerin. Bëni shmos të toleroni më tepër. Beqarët do zhvillohen me një person shumë serioz. Në fakt, po ta njohin më mirë atë, do të kuptonin se është një njeri me shumë vlera. Për të rritur financat, nuk duhet të bëni çdo sakrifice sepse do të pendoheni. Luani. Sektori dashurisë do të jetë mjaft i favorizuar gjatë kësaj dite. Do të flisni me partnerin për gjithçka, madje të bëni së bashku ose të bëni plane për një të ardhme. Beqarët duhet në patjetër të largojnë turpin nëse duan të gjejnë diçka. E kush mund t'ju gjejë nëse ju gjithmonë fshiheni pas diçkaje apo së dikujt? Në planin financiar do t'ju duhet shumë durim dhe këmbullje për ta përmirësuar situatën. Virgjëresha. Ka shumë gjasa që ta lini paksa pas dore jetën tuaj në çift sot dhe kjo mund të sjellë disa probleme më vonë. Jeta familjare do t'ju marr shumë kohë. Beqarët do t'ja kalojnë mirë pranë miqve të ngushtë dhe nuk do të kërkojnë më ngulm dikë. Financat do të jenë goxhat mira, kështu që mund t'ju lejohet edhe ndonjë çmenduri e vogël me shpenzimet. Peshorja. Ditë delikate kjo sot një për të dashuruarit. Do debatoni ashpër mbi disa tema delikate dhe sërish nuk do të bini dakord. Më mirë do të jetë të largoheni paksa nga njëri tjetri sepse nuk i dihet deri ku mund të shkojë nervozizmi. Beqarët do të vazhdojnë të jenë në kërkim të dashurisë, por prapë nuk do e gjejnë. Me financat nuk duhet të tregoheni as pak të pamatur. Akrepi. Ju që jeni në një lidhje mos prisni ndonjë mrekulli sot. Nëse atmosfera ka qenë e tensionuar, nuk pritet që të rivendoset me njëherë qetësi. Ndërsa nëse bashkëpunimi ka kohë që ka filluar, gjithçka do të shkojë edhe më mirë. Beqarët do të jenë në kërkim të dashurisë së madhe, e cila ka gjasa të shfaqet shumë shpejt. Financat fatmirësisht do të jenë goxha të qëndrueshme. Shigjetari. Edhe pse do të jenë të shumë persona që do t'ju joshin dhe do t'ju kërkojnë të bëjnë për vete, ju nuk do të bini në tundim sot. Dashuria për partnerin është aq e madhe dhe rëndësishme për ju saqë asgjë nuk mund t'ju shkëputë prej saj. Beqarët duhet të tregohen ashtu si janë dhe jo të improvizojnë me gënjejnë, vetëm kështu do të tërhiqni vëmendjen. Financat nuk do të jenë të këqija. Mbërcjapi. Do i tregoni partnerit tuaj sa shumë e dashuroni sot dhe do i shprehni ndjenjat në mënyrë të ndershme. Edhe ai do të tregohet i përkujdesur me ju dhe do t'ju përkëdhel mjaft. Beqarët do të jenë të mbyllur në vetvete dhe nuk do i shfrytëzojnë mundësitë që do ju jepen për takime. Në planin financiar ka rrezik të bëni disa gabime të pafalshme që mund t'ju sjellin probleme serioze. Ujori. Merkuri do të jetë pozicionuar mirë sot në planin sentimental të çifteve. Ai do t'ju nxitë të tregoheni më të duruar dhe më të kuptueshëm me partnerin. Beqarët do të kenë takime, por nuk duhet të besojnë shumë instinktivt të parë dhe të fillojnë lidhje shpejt e shpejt. Në planin financiar do të arrini të kryeni transaksione të rëndësishme. Situata do të jetë goxha e qëndrueshme. Peshqit. Gjenjat për partnerin do të jenë edhe më të thella sot, por do e keni të vështirë t'ia shprehni atij të gjitha. Mundohuni të qëndroni sa më shumë kohë me të në një mënyrë që të keni mundësi të flisni më qetësisht. Beqarët nuk do të gjejnë sot personin ideal. Financat nuk do të kenë asnjë problem edhe sikur të kryeni ndonjë shpenzim tepër.